A janë dedikim për Bora Zemanin, Elgiti zbulon gjithçka për këngën e tij të fundit. I ftuar në një emision, ka folur për njërë nga temat më të nxehta të momentit në mediat roz. Pa dyshim që lidhja e Borës me Donaldin ka marrë një tjetër buj dhe këngët e suksesshme të Elgitit, të cilat një pjesë të tekstit dhe ides ka në bashkëpunim me Donaldin, ku ky i fundit brenda shtëpisë më të famshme në Shqipëri, i ka trajtuar si dedikime për Bora Zemanin. Elgiti u shpreh se nuk dinte gjë për këtë pjesë, ishte ndjesia e Donaldit, nuk më tha Donaldi për kë ishte ndjesia. Mund të kem patur edhe unë ndoshta një histori. Ishte thjesht ndjesia për një lidhje toksike. Është e bukur sepse çdo njeri mund të ketë kaluar një gjë të tillë. Ai asnjëherë nuk përmendi për kë, por njerëzit e çojnë ku të duan. Duke folur për këngën Ku je, një tjetër sukses të tij, Elgiti ndoshta në parathën planin e Donaldit, teksa zbuloi se pritet të publikojë një tjetër projekt muzikor brenda datës 14 shkurt. Njëriu që donte një dashuri toksike, toxic love, e kërkonte gjithmonë Ku je, por në fund fare kuptoi që nuk ja vlente. Kjo është një trilogji, sepse është me tri këngë, ku e fundit i thot mirupafshim. Kënga do të vi brënda datës 14 shkurt. Nuk e dim çfarë ka qenë në trurin e Donaldit, nuk kemi folur fare për këtë, është shprehur kantautori Elgi Doda.